last time on Dragon Ball Z. Tot ce ti e după numele știe. Alebem, tu calăm ce te salbem. Ne la ine în Shem politikan vetan dhe të ftuar kam disa nga tre më të fuqishëm të Kosovës dhe do të diskutojmë se cili ka më së shumti impakt në këtë super ndeshje. Vazhdojmë me Imerën. Oh, familje. Kap qitë e një këtë ikselerë se në duel floka. Mas hamat. Këtyre, unë mu të hëm, ama me doj që mire i mjerë shtë boba. Vazhdojmë. Wallahi, kjo është po një honor, kishim ka do një pitbull për pora. Edhe e po ta një gull dyshti këtë porën, me zjenisa dytën, e su një ikësha pitbullit. Oj, lo, për Melaimin folëm. A, për, mendoj që Melaimi është boba. Ditur lan. Po, familjes me këtë i fëllëvin. A, në unë. A, në unë ty. Në rregull, vazhdojmë me të ftuarin ton, Blade, Blade, kush mendoni ju që është baba? Kuku, lefte kërna, unë mendoj që baba është Melaimi. Ja, promit që Melaimi është baba dhe vazhdoj me pjesën e dy. Pim pjetës. Ramush, të lutna, shko haje Night Dark 25.000 euro edhe leket loj. A pa me vojnë? Throwing flashbang. Albim t'i ka tjërët. Bala po. Bombe zë e gaz. Oh, fa t'i kërë. E, Ize, ka voj. Hashim, si të e se ta qim në unë në qesën pëllus. Arka mëne, më bërë i gati me apot kik. Using the bomb. Të mojt oha shi. E ti kashin fall që të lënë. Unë shkoj bë, jo bë shanënët. Shumë vekore në e hos. Ti që më kërë me të shokin të anë mërë qif shara mushin. Ti gjesë e fun hajnë, eva hajnë kime në. Ti me këtë gjesë sa po e tragove vitin që je një kriminell. Një rogaqë dhe një barisht i thjesht. Qepin bori, 2 euro. Albin, hajde se veç ti e shoke jam, e dhëm të. Hajde. O, Melaimi, po më lënë loq, Melaimi. Qa pizin e loq, o Albin, po ka i ka në kështë po, ha? O Albin i mutit, ku i pate sëtë të qifë? Jo, ku i pate ti? Unë në bëth tonë e kështë të kështë në atë dhe korin. Albin e rruja, Albin. Rukë Isa, ose, aji të përë në të nështë. Oh! Bravo, Isa Mustafa. Oh, lejo, Isa Mustafa. Pëllas, Isa Mustafa. Aaaaaah! Aaaaaah! Melaim, që të del, Melaim, që të shirë. Mas marri karin, prejtë në të një. Mind jump, mind jump. Melaim! Melaim, që të pivë me në. Aaaaaah! Si pjo vjen i nukë, edhe me lu me shki, unë nuk këm po kur, po hajtë ma si lëra mushin kolik se... Let's have a debate! Moje Melaim vetit më smakori, më vësh, nahi në aktune... Pa qitëve, vësh nakin bërë për këtë dhenë, ta janë pas me korin. Pa ta një mendikin timin, si me ndonë ti të bëjmë sa me shumë pufa, sepse ka shumë ungis... Kurë nga vështë... Kisa prej ndonë të ve, se...
nuk po qim shumë. Po, e is! Se po qimoje! U e rrëpë në pjedhë sa ty i kene dytë mund. Ha? Kolego, kem regone, di që e na qim komune, po nuk ban tash me qit bolat, se në ashtin mbërët për podera fjet. E të një mbërë të ashtimi ka pas thonë që për legë të fëtjen, ka pas në bërë disa regullat mira, që për gjdo... Për gjdo qift pederas, kam jo jep ka një banis, që e në një ka qim mu qit mbërë. Hashem, rrëve si ti se gjitha ka rrosur për mosë. Pas ka gaz lëtë, si asë në të segu. Sta shpeshe. Edhe mos njoni shumë se pe groba po në shkunin cicat. A dhe në misionin e ati në afar të grave në të panë që e pa ka prek vëtë dhe një pa kusunit. Ma ka që kare në fata. Bravo, ashe! Që shtu ki mytë edhe shqiptar. Qa tu e po të okara, nuk e po... Isen, qa ashimi që ti nuk dhe në më morë në sisane, që po në amitë të nëjtë në në? Qysh, kërë të shë isen, di qysh atë kryen si dorë me kalash në dorë, pa qysh e shparta. Albin, mos ha mutë edhe ti ma të kryem atë fleksin e posë. Kjerë pësin kryje. Ka fillu me marrë skeri. Throwing fire! Falemi ndjej. O, moj kos, o, va! Albin, gutë të bëja, hypi biciklës edhe hajde bëja. Hajde bëja se pëm da këtë nga qëtë dhe nëmë në shkjo. Albin, lut nga autostabiren. Vetëm për ty, Rambo. Ramon, zgutë të bëja sa ma qëtë dhe nëmë. Me lajem, rejoja, me lajem. Nuk përre, Ramon, se gjendja shumë rëziko ka ka bëja. E nëmër, nëmër, ja keni qi. Me plëtër. Po, me lajem, ti mire kje me lajem, po që të lojsh me vëdu se përkore kësa për ti. Ramon, zvecë për ty, kam janë isi, mi asfaltu shkolla filore, më stani. O, Ramon, rap të pjellë. Rëm, në pjetë të qipshta, po këqërë më ku kare një kemë sëtë më rëmë, më s'ke të më qërë më bërë, po për dërë. O, ma ki që kare në më bërë, në përë e qipshta. Ure, pja në shkollin të më bërë. Throwing fire! Djoftë të gi! Is, djoftë! Is, djoftë! Fatë majtë e pas në mëne! Shuni, vetëm pak të ndërruar, shuni. Ashtë të ljudë, në mos u shqetëso. Kena më të nëzër pi bugit, mos të shetë. O, me të arëm bështi bugit, o, më kanë të punë, të më qimë. Qimë, zdu më të të, ama... O, shemë, atë karë o sapunin në bërga. O, burë sa, he, isha më dhe, o, di për sapunin të. Më të që, ka, e se... I pas ka një zë zokin me me kartë ndërë, e pas ka kutinë. O, kolbe, një zë zokin me që kare nga po, dhe kare eski. Ta halë sa bugjën e kare. Me lajmë se ka vdo vetin që je pender para këtërejtë, e? Nuk ka lidhë, për ty edhe kurdhë me Mercedes ka bonë. I rehi pirin forë në 300 korupcionit, më ta kore për ty, edhe kore në gujta ma. Bravo, mu shka hunk shka kore. Isa më stof ta pas kanë bërë e fërtë se për ndërë. Qërë e mërë e pithët isa më stof për qënë tërk. A je tërka? Nëmët, ha? Njës e di. Dityk, syre në kisi ka në kurs, po nuk e di ka i tjesh. 14, si pa për garitjeve të mija, do të me fitu 2. Bravo, anë bini me që mje, po të rëngaj drejt. Hashim hë për nëmë, bravo. Po më pëlqen. Në të e mërë bëmbën të naj qëvë nëmë. Të para, po! Bravo, Bravo! Unë nuk...
Hey, no, make sure you're not going to snap.